Një aksident rrugor është regjistruar pasditen e sotme në bulevardin kryesor të qytetit të Kavajës. Fatmirësisht ngjarja nuk ka sjellë viktima ndërsa drejtuesi i mjetit është transportuar për ndihmë mjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ndodhi rreth orës 18 në bulevardin kryesor të qytetit të Kavajës ku në aksident janë përfshirë dy automjete tip Golf. Sipas informacioneve paraprake drejtuesi i mjetit ka humbur vëmendjen dhe si pasojë edhe kontrollin e automjetit duke u përplasur fillimisht me një tjetër automjet të parkuar po të të njëjtit tip. Pas përplasjes automjeti është përmbysur në mes të rrugës duke shkaktuar panik te qytetarët pasi zona ku ndodhi aksidenti është një nga segmentet më të frekuentuara të qytetit. Fatmirësisht sipas informacioneve jozyrtare automjeti nuk ka qenë duke lëvizur me shpejtësi të lartë çka ka shmangur pasoja më të rënda dhe një tragjedi të mundshme. Policia e Shtetit ka reaguar menjëherë duke mbërritur në vendngjarje dhe ka kryer të gjitha procedurat standarde përfshirë njoftimin e ambulancës. Drejtuesi i mjetit është transportuar fillimisht në spitalin e Kavajës për ndihmën e parë mjekësore, dhe më pas është dërguar drejt spitalit të Durrësit për një trajtim më të specializuar. Sipas informacioneve jozyrtare i riu me inicialet FK ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë grupi hetimor dhe strukturat e Policisë së Shtetit, vijojnë të jenë në vendngjarje për të sqaruar rrethanat dhe shkaqet e plota të aksidentit.